Kërkoj falje në këtë momente do të lidhemi drejt për drejt nga Tirana. E kemi gazetarin ton Edi Smajli atje ku do të na raportoj në lidhje me panairin e librit e në panairin në të cilin po marr pjesë edhe shtëpia botuese e Dukagjini. Edi, cilat janë të reja nga panairi? Përshëndetje për ty kushtrim dhe për të gjithë shikuesit e emisionit Rreth e Rrotull dhe të televizionit Dukagjini. Ashtu siç edhe cek edhe te, ne jemi këtu, po vazhdojmë të qëndrojmë në panairin e librit, në edicionin e saj të 28, ku shtëpia botuese vazhdon të jetë pjesë edhe këtë vit, pjesë e saj, dhe këtu pranë vetës kam edhe redaktorën Adelina Isufi, e cila do të na tregojë më shumë rreth të ngjarjes, se cila do bizetojmë zhvillimet e panairit. Faleminderit shumë, faleminderit që keni ardhur. Po, përgjithësi ky panair i ka të kalu pritshmëritë tona. Fluksi, siç po e vëreni edhe ju, i njerëzve është shumë i madh të kaluara. Ne kemi organizuar disa provime librave të Gjani Rodarit, promovim që do të mbahet sot nga ora 13, do të promovohen gjithsej 9 libra tashmë të përkthyer të këtij autori të letërsisë botërore. Është pra një prurje shumë e rëndësishme për gjuhën shqipe, një kontribut shumë i vyer për letëri që mosha prej 6 deri në 15 vjeç. I cili do të jetë ku pjesës keni edhe tregona më shumë. Pra do si redaktore e kësaj serie dhe do të jenë dy përkthyes që kanë Malvin Zajmi. Juaj kryesor nëpërmjet kësaj ngjarje dhe ngjarjeve të tjera ndoshta që do të shënohen gjatë këtij panairi. Kryesor mbetet në një farë mënyrë rikthimi i vëmendjes tek leximi, veçanërisht te fëmijët, për shkak të mediumeve të shumta të argëtimit që fëmijët kanë sot. Leximi është duke u lënë gjithnjë më shumë në margjina. Përmes promovimit dhe përmes kësaj prurje nga italishtja në shqipe të një autori ka rëndësishëm si Gjani Rodari, ne kemi konsideruar se do të kontribuojmë në zhvillimin dhe në kultivimin e shprehjes së leximit të fëmijët. Dua të ndalem veçanërisht për autorit. Nevoj, konsideroj që ka qenë një farë urgjence për me pru një autor të tillë në gjuhën shqipe, veçanërisht nga rekomandimet që kemi marrë nga prindrit në librari, nga hulumtimet që kemi bërë në terren, nevoja për mu përfshil tekste që janë aktuale, që i përshtaten mendësisë të fëmijëve sot, kemi konsideruar se duhet marrë patjetër në shqyrtim një autor si Gjani Rodari. Dhe pjesa më e bukur është se audienca e saj janë fëmijët më të vegjëlit, dhe po besoj edhe për ta keni menduar pak ndonjë aktivitet, diçka më atraktive që t'i mbani ata të vëmendshëm gjatë gjithë ngjarjes derisa zhvillohet ky lloj promovimi. Po, patjetër, përveç prezantimit të librave, pra që do të bëhen titujve që tashmë i kemi botuar, një pjesë të madhe të kohës do t'ua kushtojmë pikërisht fëmijëve, do të lexohen disa pjesë nga librat që ne i kemi konsideruar që do të nxisin pikërisht interaktivitetin dhe pastaj do të ketë edhe pyetje që të bëhen në një formë i tërë promovimi. Në fund, Dukagjini si gjithmonë për kujdeset që cilët dhe dhurata për fëmijë. Adelina, ishte shumë kënaqësi, faleminderit shumë për gjitha këto detaje. Faleminderit juve që jeni gjithmonë me ne. Atëherë shikues të dashur, kaq kishim nga kjo qëndrojmë këtu në panairin e librit në Tiranë për të sjellë dhe për nga afër këtë ngjarje e cila do të ndodhë sot, për të cilën ju do të mund ta ndjeni në televizionin Dukagjini ditët në vazhdim. Nga këtu një përshëndes dhe ju uroj gjitha të mirat. Tung. Faleminderit Edi për këtë lidhje të drejt për drejt nga panairi i librit në Tiranë, atje ku u promovuan edhe në këtë moment u promovuan faktikisht edhe veprat e autorit Gjani Rodari, vepra për fëmijë, e detajet e tjera do të mund të ndjekni në edicionin e lajmeve të televizionit Dukagjini, po gjithashtu edhe në portalin ton dukagjini.com edhe në rrjetet tona sociale. Të gjitha detajet nga